Askush në Maltëzi, as nga strukturat politike, as nga individët, nuk ka synim as ushtarakisht as politik t'ia kthejë Kosovën Serbisë. Ky është vlerësimi i kolumnistit dhe gazetarit malazez Edin Smajlovic, i cili në një analizë të publikuar ka thënë se të gjithë në Maltëzi duan apo jo ta pranojnë se Kosova është shtet. Për një kohë të gjatë, fakti që e njëjta qeveri e njohë pavarësinë e Kosovës në vitin 2008 u përdor si një nga provat antiserbizmit të qeverisë së DPS-s. Edhe atëherë ai vendim shkaktoi reagime të ashpra nga opozita atëhershme. Në atë moment, një nga liderët e opozitës dhe sot kryetari i kuvendit, Andria Mandić, ka hyrë në grevurie, kujtoi analisti malazez. Megjithatë, thotë se asnjë nga këto nuk arriti ta lëkunë Gjukanovićin në vendimin e tij për të njohur Kosovën. Që atëherë, Mali i Zi dhe Kosova kanë shkëmbyer ambasador, kanë nënshkruar një marrëveshje për demarkacionin e kufirit, si dhe një sër marrëveshjesh të tjera rajonale dhe bilaterale, theksoi analisti. Por thot gjithashtu që nga njoja e Kosovës e deri më sot, në ato kohë opozita, por edhe sot pushteti, nuk kanë rreshtur së përdoruri këtë fakt në përballjet politike me PDSH-n. Një nga përbërësit e pushtetit aktual, Fronti Demokratik, në të gjitha fushatat nga viti 2008 deri më sot, ka thënë vazhdimisht se nëse ata vinë në pushtet, një nga vendimet e para, nëse jo i pari, do të jetë rreqja e njohjes së Kosovës, shtoi Smajlovic. Fronti Demokratik është pjesë e qeverisë që nga viti 2020, por që nga viti 2023 ai ka qenë formalisht më thelli përfshirë në funksionin e kryetarit të kuvendit të mbajtur nga Andria Mandić. Prej atëherë deri më sot, sigurisht që nuk ka pasur tërheqje të njohjeve të Kosovës.